Shkurte goshi, poston foton më të bukur familjare, kaq shumë ju ka rritur djali. Ani pse koku që është pjesë skinës muzikore, ajo vazhdon të kënoqë audiencën e saj me shumë hite dhe me muziken e saj live. Duke qenë se është shumë pak e angazhuar në profesionin e saj, ajo ka pak kohë për jetën e saj private dhe familjen e saj. Së fundmi, ajo ka pozuar krah burrit dhe djalit të saj, ku gjithë vëmendjen merr veshja e tyre e njejtë. Sa shumë ju ka rritur djali këngëtares. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.